Je Imagjino gjithë këqijat i ke ti. Unë jam i mbaruar, dakor. Gjithë këqijat i ke ti. Unë jam i mbaruar. Edhe i vetmi Po justifikim që kishe ti për dilje me Selinin Prime, unë e kam si vajzën time. Edhe ça bëje ti ditën tjetër? The, hajde se shyqyr na nxorën Prime, hajde t'ia lidh atë edhe herë flokët. Hajde t'ia prek herë shpatën se ku i dihet dalin prap. Unë prap do justifikohem. Por po, por këtë lojë bën ti. Unë fërkoj shpatën për dalë Prime? Po, po. Ike budalla. Ti, po ti je, po. Pse? Ike budalla ku merr vesh. Ti i pasedër je. Po, po ti çfarë je ti? I pasedër je. Ti je i paftyri, nxiri, shpirt zi, i marum. Pse? Po i ke të gjitha po këqija ti. Po pse? Pse? Pse je? Pse jam unë? Po ti je, ti ti je, ti ti duhesh nga çeta të çfarë se çfarë si përgjigje. Ti duhesh nga çeta të Sa isha tu menu për ty? Edhe thash inshallah nuk ka gzimi për shembull që rri me ven atë nuk rri me burrat për me ba muhabet. Sa menova, i tash sa jam komplet i lodhur. Jam e di pse jam marrë. Jo, mendova. Fiks, s'ka as 10 sekonda. Mund të jemi marrë. Thash, a vjen lojtari, gzimi me nejt me ba muhabet. Sportit me pa, a kupton? Dhe di ku e di ku e forta. Jo, jo. E di ku e forta. Ke thënë fillim, merresh Po, pra, me mu. po. Jo, mër vlla, ty s'ka asnjë problem. Me mu. Pse merresh me mu, e ke pa nga Ban jashtë. kafe. Tashi doli Brikena, tashi maga Brikena, mo, tashi s'po të bika më aty. jo. Ti e flliqte burr. Ti s'di çfarë thua burr. Po për mirë, po për mirin, ça mendon për shembull që që i shkon i jep dorën ashtu? Ça tregon ajo? Tregon që je në je në nuzat mretreshës. Mretresha po të përdor ty gzim. Po mirë, ke harru se trakture, po mere. Va, vallaj, vallaj të shkon. Mere me vete, se ke harru këture, o mirë. Përfundimisht, përfundimisht je njeri i paftyrë mirë. Shkon debate e don debatin si dush ti pa e kuptu se ça do të me thanë Mateo. Si se len me maru robin taman i herë, me, me fol tamam. Me fol taman robi, nuk do me fol, vetëm do me fol ti mbi tjetrin. E bëre tek. Je njeri që i ke tana t'zezat e mirë. Dhe ma e madhe është shfrytëzimi i grave. Ata e ka fiksim ai. Maj femrat afër Mos vin edhe keq. bëj Ti kurban shfrytëzon pastaj. femnat vlla për me ba punët e pista tuja, që mos mu duk ti keq. Ta them unë pse i vjen plasë këtyre. Po jo, shi, shi që... E di sa kam pa pi, pa pi kafe në filxhan? Jo, po, për filxhan, këto në tasë ke shpije, do. Po e di më po ç'të bësh.